Mbrëmjet gjithëve do të flasim sot për sigurinë rrugore, për masat e marra nga policia rrugore në Prag ose tashmë që ka nisur sezoni turistik, disa ndryshime që janë bërë sidomos në superstradën që çon nga Tirana deri në Kashar pra drejtim të Durrësit. Kam kënaqësinë të kem sonin të ftuar zotin Fatmir Asho që është ekspert i sigurisë rrugore. Mbrëmjet mirë. Zotë Asho, e nisim me masat, a janë të mjaftueshme masat dhe a ka marrë masa policia rrugore për shkak të rritjes së fluksit të qarkullimit në rrugë? Me rastin e nisjes së sezonit turistik, pra kam shumë qarkullim. Shiko, me thënë të drejtën, nuk shikojnë në një lëvizje të posaçme, me përjashtim të disa informacioneve në titrat e lajmeve tuaja, ku në oraret e pikut, për çdo ditë, të pak të kështu e kam kuptuar unë, 7 mjezit e 19 dhe 19:22, të shfrytëzohet edhe një rrugë alternative që është Tiranë Ndroq Plepa, pra e para që kam vënë un, e dyta kanë shmangur automjetet e rënda, dua të evidentoj dhe nuk më pëlqeu, një pasaktësi, në qoftë se vitin e kaluar, u zbatua ajo kërkes që mjetet e rënda është mirë dhe kamionët të shtunë dhe të djelë të mos qarkullojnë fare. Nërsa këtë vit është bërë një lloj tolerance, nuk e di ndoshta rrymat e këtyre ndërtuesve a financuesve të mëdhenj kanë ndikuar se kishin lënë ca orare. Është mirë, ashtu siç veprohet në gjithë botën, e cila është gjithdijetore, ne të paktën ta zbatojmë në periudhën e verës, ku kemi një fluks më të madh mjetësh, të shtunën dhe të dielën, të mos ketë fluks të mjeteve të rënda, pasi ndikojnë negativisht në trafikun e mjeteve. Është problem. E kemi pasur vitet e kaluara. Vitin e kaluar u vendos dhe unë kam përshëndetur pasi e kisha kërkuar me vite me radh në një vijim të një tradite që ka Europa, se Europa ka gjithë vjetore, nga ora 001 e ditës shtunë, dhe në orën 12 natës të ditës dielën, është i blokuar komplet trafiku i mjeteve të rënda. Dhe kjo bëhet vetëm për arsye të weekendeve, trafikut më të madh dhe mjeteve të shtuara, dhe për të ulur në këtë mënyrë aksidentet dhe për të rritur sigurinë rrugore. Po përsa i përket rrethëve, se turizmi nuk bëhet vetëm nga Tirana. A ka shikojnë disa tu nuk flitet vetëm për Tiranë. Domthonë, kjo problemi i mjeteve të rënda është për gjithë Shqipërinë. Jo, flas për masat. Domthonë, a shikohet që ka një masë në rang, domthonë, kombëtar për sa i përket Shiko, këtu jemi shumë deficient dhe ky është një problem në përgjithësi dhe bëhet shumë mirë që më ngacmohet pak sepse për arsye pune unë qarkulloj në shumë rrethe, nuk është i njëjti intensitet i kërkesës së policisë rrugore. Ashtu siç ndodh në Tiranë, maksimumi deri në Durrës, në rrethet e qytetit të tjera. Po këtu nuk është ndoshta problemi vetëm i policive rrugore të këtyre rrethëve, s'ka një koordinim, do të thotë nuk mund të mbulohet një rrugë interurbane kryesore, 20 km ose 30 km, vetëm me një patrull policie e qëndruar fikse, e cilën në të njëjtën kohë mund të ketë shumë probleme në atë rrugë, sidomos tani në periudhën e verës që ka një trafik të shtuar. Ky është problemi vetë. Mos ndoshta se kam parasysh, kam pasur të ftuar në studio edhe përfaqësues të turizmit që kanë kërkuar me ngulm sepse ka qenë një shqetësim i ngritur në vite nga turistët dhe mos nga turistët e huaj që sa herë vinin në Shqipëri për të pushuar gjatë verës ishin të shqetësuar nga ndalimet e shpeshta të patrullave të policisë rrugore. Po, shiko, nuk po flasim për abuzimin. Unë kam qenë dhe jam gjithmonë për policinë e lëvizshme, e cila duhet të jetë në lëvizje të her pasershme për të evidentuar problemet janë. Dhe në qoftë se ndalimi i mjeteve bëhet pa kriter, natyrisht që kjo është problem. Në radhë të parë, sepse ul atë, domthonë ose pengon trafikun e mjeteve, sepse një mjet të ndaloj me një herë, dhe sidomos kur nuk është vendi i përcaktuar, duhet të ulë shpejtësinë, sa të hapet krahu e tjera tjera, po unë mendoj, duhet është e kaluar ky si moment, dhe më kryesore është, unë them që ti presim edhe i herë, ndoshta më mirë, se pak lëvizje ka në këtë fillim korriku në mjetet. Unë dje isha në Vlorë për arsye pune dhe nuk pash në një fluks të shtuar mjetesh. Nuk pash. Këtu pastaj kemi atë problemi që ju e nisët, dhe që unë mendoj se duhet ta diskutojmë atë problemin që të rrugës tonë interurbane kryesore Tiranë, Kashar, Vlorë, Durrës. Ka gjallë shumë debate, në fakt ka pasur shumë reagime nga ekspertët. Kush është problemi? Domethënë qytetarët, shqetësimi i tyre është pse duhet të ketë shpejtësi të detyrueshme deri në 60 km në orë, kur drejtuesi i automjetit kupton që nga momenti që kalon rreth rrotullimin e doganës, rruga është me parametrat e plota, e ndërtuar shumë bukur, e rishtruar me asfalt,
ku normale është 90 km në orë, si pas kodit rrugor, por nuk është normale vendosja e gjysmë sferave në anë të karexhatës, nuk është normale vendosja e palmave, nuk është normale, dhe sa më shumë, speciale e limituar 60 km në orë, më duket një absurditet, sidomos në këtë periudhë. Kush janë problemet që mund të, me cilat mund të haset një drejtues automjetit? Ja, pra, shqetësimi i parë ishte trafiku nga ora 7 deri në orën 10. Në këtë distancë rrugë, e cila është disa kilometra, po të ecim të gjithë me 60 km në orë, ju e konceptoni të gjithë, që do të ketë një fluks absolutisht mjetesh. Nëse do të rritet në 90 km. Shikojmë këtu, ju e keni bërë këtë filmim, zotë Hashi? Ky filmim është bërë dje. Unë e kam limituar shpejtësinë 70 km në orë, nga qafe Kasharit, ku më thua 60, e kam lënë qëllimin 70, për t'ju thënë dhe drejtuesve të mjeteve që mos u shqetësoni për 10 km në orë më shumë, sepse në bazë të ndryshimeve të kodit rrugor nuk gjobitë shumë, sepse fillon në 20, por vini re, vini re. Shiko me sa qetësi ndihet rruga, kur parametrat i ka shumë të mira, të mrekullueshme, dhe pse të mos ecësh edhe 20 km në orë më shumë. Do të arrish më shpejt, trafiku shikoni është zero. Pra ti të 90 km në orë sa është e lejuar me kod rrugor. Absolutisht nuk janë për 91 km në orë. Me 90 është normale. Shikoni, përveç se, do të kemi parasysh, kemi dhe një defekt shumë të rëndë aty, trafik ndarësi është bërë me një lartësi shumë të ullët, po ky është problem të cilin unë mendoj ta trajtojmë pak më vonë, lidhur me auditimin e sigurisë rrugore, që është një moment shumë i rëndësishëm. I vini re, të gjitha mjetet, po ikin, janë në unja me 70 km në orë. E kam bërë këtë video për të konceptuar. E para, sa humbas me këtë lëvizje, shikoni, është tejet bosh. Nuk kam asnjë shqetësim. Ndërkohë shohim ato mjete që duhet ta kenë shpejtësinë. Shiko, atë pjesë e lëm për një arsye, sepse nuk duhet të merrem me mjetet e tjera. Dikush e merr dhe riskun. Bile dielën e mëngjes nuk më erdhi mirë sepse një grup policësh në krahun tjetër të Karexhatës, pra ajo që vinte nga Durrësi, kishin vendosur kamerat dhe ato aparatet masë të shpejtësisë vetëm për të gjobitur. Kjo pjesë nuk më vjen mirë. Kjo pjesë nuk më vjen mirë. Tani ka diskutime. Po dënojmë mbi 100 km në orë. Shiko, këtu ka një problem. Ju e keni limituar, i them, policisë rrugore, ose ati që e ka vendosur, se këto nuk i vendos policie. Kush e ka vendosur? Këto i vendos autoriteti për katësi rrugëve. Në këtë rast, për mendimin tim, dhe është autoriteti kombëtari rrugëve. Po, e ka këtë të drejtë? Ai e ka të drejtë, domthonë, sepse rrugët brenda Tiranës, për shembull, janë nga bashkia. Pse ka vendosur? Ai nuk ka të drejtë, ka shkelur ligjin. Po pra, mbi çfarë parametra e ka vendosur? Nuk e di. Ai ka ndjekur ka një teori, un po quaj konspirative, që e ka marrë kështu mohabet e rrugës, që rrugë ende në punime. Ku ka një sinjalistik tjetër, por nëse do të ishte ende rrugë në punim, duhet kishim dhe parametra të tjerë, të cilës tregojnë rrugën në punim. Shirita duhet të ishin të verdhë, vijat ndarëse. Duhet të ishin të verdha. Duhet kishte tabela kujdes punime në rrugë. Në fakt, këto mungojnë totalisht. Në fakt, aty s'po punohet. Natyrisht që s'po... Jo, po punohesh për këto kosmetikën e fundit estetike, të asaj gjithë bukur që është bërë, e cila për mendimin tim dhe me 90 km në orë, shiohet. Shiohet. Sidomos të gjithë njerëzit që janë në makinë, e shiohin atë kërajsi. Nësa... Pra ju mendoni se kjo shpeci është bërë vetëm për estetike. Po arsye tjetër nuk ka. Nuk ka trafik. Ka njerëz që mund ta bëjnë dy herë në ditë atë rrugë. Edhe një herë, për mendimin tim, ajo nuk ka ngarkesë. Pse duhet të jetë 60? Nuk ka asnjë vështirësi, nuk ka hyrje dalje, nuk ka probleme. Pse duhet të jetë 60? Kush është arsyeja, domethënë, unë nuk kam gjetur deri më sot një përgjigje konkrete ose të bëj një debat me një person i cili është përgjegjës për këtë punë, të të më japë argumentat pse duhet 60. Dhe më njëherë te qafe Kasharit bëhet 90. Kush është ndryshimi? Ndërkohë që parametrat mund të ketë më të plota kjo deri në Kasharë. Shiko, parametrat janë të njëjta të rrugës, këtu janë shtuar zbukurimet, të cilat, për mendimin tim, nga pikpamja e sigurisë rrugore, e kanë ulur, nuk e kanë shtuar. Sigurinë rrugore. Po, sepse dhe me 60 km në orë, u përplas një mjet para një jave, ke një palmë dhe më duket i shkaktoi dëm palmës. Mjetit nuk e di i shkaktoi dëm apo jo. Po palmës e di që i shkaktoi dëm. Me 60 km në orë ishte ai. Pra nuk ishte një shpejtësi shumë të madhe.
Të qëndrojmë pak tek elementët që të paktën janë kontestuar palmat, ndriçimi që është bërë në këtë rrugë dhe një lloj, nuk e di si i thoni, janë ato gjysmë sferat në anë të Karexhatës. Për mua janë të tepërta dhe janë dëmprurse për sigurinë rrugore. Ato shkaktojnë problem. Pra, konceptojni vetë, nëse për një arsye ju shkon goma e djathtë atje, t'jeni sigur që timoni do të pësoj devijim. Do pësoj devijim. Dhe pas e ku do shkosh, është problem tjetër. Nuk, ato pra nuk janë, nuk i shkojnë për 7 standardit të një superstrate. Nuk duhet të jenë. Gjysma sferat. Ato zakonisht mund përdore kufizuse, si që ka qenë dikur, për atë... Për stacionet autobuse. Për stacionet autobuse, për ato korsit e kalimit autobuse, ose të emergjensave. Mund të shërbeni për ato, edhe ati është një zgjidhje që, do vëndëm, ma dejnë Albania, se në vëndet tjera të botës nuk janë në këto forma. Ka forma tjera. Po përsa i përket ndriçimit, Zotjashëm? Ndriçimi për mua është i tepërt dhe besoj se mund të ketë edhe problemet e tjera. Është i bukur, estetikisht është i bukur, po... Të paktën... Shiko, do keni parasysh një gjë. Në rrugët interurbane kryesore në autostrada, nëse sinjalistika do t'jetë e përgatitur me materialet që duhet, është e mjaftueshme në efektin e dritave, të bëhet e konceptueshme dhe e dukshme për çdo drejtues mjeti dhe nuk ka nevoj për ndryqim tepër. Nuk ka nevoj. Për mua është një element i tepër. Të paktën në një korespondencë që ka pasur, aeroporti i Rinasit me pikërisht me Ministrin e Transporteve ka kërkuar ndryshimin e këtyre dritave pasi pilotët, sepse aty dihet që kalojnë, jemi shumë afra aeroportit dhe ka kalime të shpeshta të avionëve. Faleminderit për këtë informacion, po ky është shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm. Që kjo të ndryshojë sepse është bërë problem për drejtuesit e. Po, tash këtu ka një problem dhe duhet ta diskutojmë tash profesionalisht. Unë si në profesionin tim, ju si gazetar. Këta që i bëjnë këto projekte, a pyesin në një profesionist të kësaj fushe? A pyesin? Për mua nuk pyesin fare. Duhet të dini gjë, është detyrim ligjor. Detyrim ligjor. Që në çdo projekt rruge, ose rrugë re, ose riparim, rinovim, quni si doni, duhet të merret një firmë e auditusit të sigurisë rrugore. Erdhën pikërisht ajo pjesë të cilën unë kërkoja që të diskutonin. Çdo të thotë, do të thotë që ka persona të përgatitur për sigurinë rrugore dhe mbasi shikojnë të gjithë projektin, planifikimin, për riparimin, rregullimin, quni si doni, ose rrugën e re, nëse nuk jep firmën se është brenda të gjitha kriterëve të sigurisë rrugore, nuk duhet të bëhet. Dhe kjo bëhet që në fazën e projektim planifikimit. Shndodhte neve, fillojnë, vazhdojnë, mbarojnë, inaugurohen, përdoren dhe ende ky element nuk është vendosur. Pse nuk i zbatojmë ligjet që i bëjmë vetë? Ky është një udhëzim i 2012-s, i dy ministrive, Ministrisë së Rendit edhe Ministrisë së Punëve Publike. Pra, ekziston ky detyrim ligjor? Jo, ekziston, po është ky detyrim ligjor. Dhe asnjë njeri nuk e zbaton deri më sot. Auditimi i sigurisë rrugore ndoshta është një nga pikat më të rëndësishme që duhet të ketë një shtet ligjor për qarkullimin e mjeteve rrugore. Është detyrim. Çdo thotë, çdo tabel që duhet të jetë vendosur, çdo sinjal që duhet të jetë në bazë të kritereve të përcaktuara rigorozisht. Nuk mund të vendoset sipas shefit tim ose dikujt tjetër. Pikërisht për këtë është çdo tabel në çdo rrugë që është brenda Republikës së Shqipërisë. Tek ne, 25 vjet, ende nuk po bëhet. Është detyrim, pra këtu po flasim për detyrime. Po ky auditi i sigurisë rrugore, a ka të drejtë reagimi në raste kur shikon shkelje të këtyre, domethënë, pa pritur që të kërkoj mendim kush për këtë gjë? Fjala audit vet, në qofë se ju e dini shumë mirë, në çdo institucion ka audit të brendshëm e tjera tjera. Ka një problem, te ne ende nuk janë përcaktuar kriteret e këti profesioni. Jo, i dim të gjitha, por në ministrit tona punohet shumë pak për të plotësuar çdo element të rëndësishëm që kërkojnë. Unë përflasë fushës transportit që e një mirë. Mungojnë kriteret për auditet e sigurisë rrugore. Mungojnë kriteret për ekspertët e aksidenteve rrugore. Çdo kush bën, nuk ka problem. Mjafton të kesh një diplomë inxhinierie, mund të kesh mbaruar për kaldaja, mund të kesh mbaruar për metalurgji, për hidrocentrale, të gjitha mjafton të kjo është inxhinier mekanik, dhe ti mund të thuash
aksidenti trajtohet kështu dhe ashtu. Pra, mungojnë shumë kritere të cilat janë të përcaktuara në ligj. Por vim prap tek administrata e cila nuk është puna se nuk punon, po për mendimin tim nuk di të punojë. Nuk duan, nuk e di. S'po them s'duan, por nuk din të punojnë. Janë gjëra që janë detyrime. Udhëzimi për auditimin e sigurisë rrugore ka dalë nga dy ministri. Ende nuk po bëhet asgjë. Vendosen tabela kot më kot. Po shikonim këto ditë, është turi i famshëm i Francës, dhe në rrugë, në fshatra, të vendosur tabela të qarkullimit rrugor, do jap vetëm një shumë. Ishin dy tabela në një kthes, që tregonte kthes, kujdes, dhe një tabel kujdes se kemi kufizim e rrugë anësore. Asnjë nga dy tabelat nuk qe shoqëruar me ulje shpejtësie. Nëse do të shkojmë bashkë, nga Tirana kudo, kudo kesh tabel, kryqëzim e rrugë jo kryesore, ke bashkëngjitur dhe një tabel kufizim shpejtësie. Pse? Pse në Francë nuk vendosen dhe në Shqipëri vendosen? Nga pikpamje profesionale u mund ta sqaroj. Nuk ka nevojë për kufizim shpejtësie, sepse një tabel kujdes i thot ndërgjegjes së drejtuesit mjetit, të uli shpejtësinë, të ketë kujdesin e duhur e di vet ai. Po pse duhet të jetë tabela? Mos varet kjo dhe me ndërgjegjen e dobët të drejtuesit ato mjeteve shqiptare që nuk janë ende të Shiko, neve kur kemi marrë lejen e drejtimit, kemi bërë një kurs autoshkolle, kemi vajtur, kemi dhënë dhe një provim, ku tabelat janë të ndara. Tabela për kujdes, tabela për ndalim, për kufizime, tjera, tjera. Pra, me çdo tabel që shikojmë, neve e perceptojnë, se diçka thot, dy tabela të dëmtojnë nga pikpamje psikologike. Sepse nëse ti do kesh kujdes, pra, po themi të mbash timonin më mirë, ose kur është kthes, ti jesh i vëmendshëm. Pse duhet vendosësh dhe këmbën në frena, të ulësh dhe shpejtësinë, kur ti shpejtësia lejuar e ke 80 km në orë, ai detyron 60, dhe mbasi të dalësh të arrisësh prap, do të keni parasysh një gjë. Ndrimet e shpejta të shpejtësisë janë të dëmshme për një drejtues mjeti, i cili do të jetë në rregull me qarkullimin rrugor. Sepse e para nuk arrin në distanca aq të shkurtra sa e kemi ne. Prandaj thash, një profesionist i sigurisë rrugore thot, tabelat e tepërta ti heqim dhe të vendosim ato që duhen, atje ku duhen për të rritur sigurinë rrugore. Po përsa i përket trafik ndarësve që ju thatë që nuk janë si pas standarteve... Është e ullët dhe sidomos shkëmbimi mjetëve me drita natën... Kryon probleme në... Ka shumë probleme dhe mbi të gjithë është probleme i madhë se mjetët e gjeneratës së re kanë dhe këtë ndryqimin me ksenon, që është shumë i fort dhe të ndikon negativisht dhe humbet vëmendja trafik ndarësve e ka dhe ai qëllimin e vetë. Teorikisht mendohet që mund të rriten bimësi aty, po sa të presin që të rritet dhe bimësi... Mund të këtë ndodhur. Dhe një gjithë doja të shtoja, nuk e di ju thash para prakisht, ajo këshilla e kalimit në rrugën Tiranë Ndroq... Po do ju pyesja. Jo, ka një problem, ka një problem. Pse? Dakor, do shkojmë. A është me standarte ajo rrugë? Nuk është bërë asnjë ndryshim. Unë kam kaluar pak të para 2-3 muajve, nuk kam parë asnjë ndryshim. Sinjalistika është ajo që ka qenë qe para viteve 90, rruga është në parametra jo të mirë, ka shumë dëmtime, mungon sinjalistika po thuajse rrugore, dhe ne tani rekomandojmë dhe për orë të natës. Mua më duket e mirë si këshill, por a duhet kalojmë apo jo? Ky është problemi. Se mirë i themi njerëzve kaloni andej, por a i kemi kushtet për të kaluar të gjithë, për të rritur trafiku në atë zonë? Këshilla nuk është detyruese apo jo? Do të thonë çdo drejtues automjetit. Këshilla është këshill, nuk është me detyrim, ajo detyrimi është vetëm në rastet do ketë bllokim. Jo, them që duke qenë që e din drejtuesi automjeteve që kjo rrugë është pas standarde, nuk besoj se e zgjedh kush atë. Nuk e zgjedh, në përgjithësi nuk e zgjedhin, domethënë është nuk më vjen mirë që e them, por kur ofrojmë ose një alternativë tjetër, të vihesh dorë dhe atje tek ajo rrugë nuk do të ishte keq. Do të ishte mirë besoj. Pastaj këto gjithmonë sinjalistika vazhdon dhe po keqësohet, unë nuk po shikoj zhvillim. Vijat që u bënë në Tiranë në prag të zgjedhjeve lokale, po thuaj se kanë humbur. Po thuaj se kanë humbur. Pa, a ka një standard për, do më thënë, se çfarë boje duhet përdoret për këto vija? Absolutisht që ka. Është boje speciale për atë. Që këtu është problem tenderash, problem materialesh, për të cilat unë i di, por nuk jam përgjegjës për t'i thënë X-it ose Y-it, sepse as me tendera s'merrem dhe unë i di çfarë duhet, sepse
në bot kanë mbajnë minimale 20 vjet. Minimale 20 vjet. Po nuk mund shpenzosh në çdo 2-3 muaj të ardhurat e taksa paguzve vetëm për të pikërisht për këtë gjë. Sepse zhduken shumë shpejt, ky është problemi vetë. Pastaj një problem tjetër, shtimi shpesht i këtyre semaforëve nëpër sidomos në unazën e Tiranës, nuk e shikoj shumë të mirë. Kemi domethënë në një distancë më pak se 1 kilometër 4 semaforë ku do ishte mirë që ky format i emisionit tim të ishte një format debati, zoti Hasho, pasi për këtë shqetësim un kam pyetur drejtorin e përgjithshëm policisë rrugore, i cili ka hedhur poshtë si pretendim duke thënë që sa më shumë semafor dhe aq më shpejtësi e kontrolluar dhe sa më pak sepse kemi pasur edhe aksidente me pasoj vdekjen dhe në rrugët dhe në qendër të Tiranës. Kjo sepse duke vendosur semaforët ne detyrojmë të gjithë njerëzit të kalojnë ke semafori. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Sepse është bërë një gabim tjetër, shumë i rëndë, ku janë vendosur vend kalime këmbësorësh në disa kryqëzime, që për mendimin tim e kanë ulur sigurinë rrugore në minimum. Pse, për çfarë? Pse, sepse jo në çdo kryqëzim, të katër anët e kryqëzimit mund të jenë përkëmbësorë. Por për të lehtësuar ose njerëzit tanë, duke qenë se i kemi mësuar të kalojnë nga njëri krah në tjetrin, atje ku duan, ne ju vendosim dhe vija të bardha, por atje ku duan njerëzit, po e them me plot gojën, dhe mos harojmë një gjë, që i detyrojmë drejtuesit e mjeteve të bëjnë ato gjëra që s'duhet i bëjnë. Nëse, po për shumë, të drejtori e policisë, për të kaluar nga krau i urës, do më për të shkuar ke ura, pse duhet të kalojmë detyrimisht këtej kur shkon për tek ishte ekspozita? Kur shumë mirë, të gjithë këmbësorët mund të kalojnë në pjesën e sipërme, ku automjetet të gjitha janë të ndaluara. Janë ndaluara. Nërsa këtu, në çdo moment, semaforët e kuq, për drejtimin për drejt, është i jeshil për këta që vinë nga drejtoria e policisë dhe për të kthyer. Në fakt, ky problem shifet në disa kryqëzime, nuk është... Ta thash pra, në disa kryqëzime, janë deri dje nuk ishin vendosur vijat e kalimit këmbësorëve. Dhe unë i thoshja njerëzve, kur diskutonim, ose vinë për studio, shumë mirë, shkoni atje ku janë vijat e bardha. Ç'është bërë tani? Janë bërë vijat bardha edhe këtu. Besoj janë bërë, nuk besoj se janë bërë për ti, domethënë për dëshirat e qytetarëve, janë bërë nga padituria. A kthehemi te pjesa e parë që tham që këtu shumica e gjërave bëhen pa pyetur profesionistët se si bëhen këto punë. Un kam thënë dhe kohët e semaforëve duhet të jenë rigorozisht përcaktuara mbas një studimi, një ditor, një javor, një mujor, një vjetor për fluksin që kemi. Se porrim në semafor mbi 35 sekonda në unazën e madhe të Tiranës dhe rrim kohë kur s'ka asnjë mjet. Është e tepërt. Pra, është një problematikë e madhe. Të gjitha rrugët e Tiranës ne kemi sektorin nga pikërisht nga unaza për të shkuar në kombinat, është një kaos. Është një kaos në disa rrugë anësore, që kthesh te tregu i madh, kthesh përballë një fabrike të madhe, se s'duhet përmend emra. Dhe është një kaos i papar, mungon sinjalistika totalisht. Pikërisht nga unaza për të shkuar tek në kombinat. Totalisht. Dhe punonjësit e policisë kanë zgjedhur vetëm një metodik tani, që rrinë në pritje kush kalon në njëri semaforin e kuq, për të cilin për fat paguhet vetëm gjallë, dhe me cilin unë si jam dakord, sepse të hiqet leje drejtimit kur kalon 20 km në orë më shumë, hiqen dhe pikë, dhe kush shkel semaforin e kuq vetëm me gjallë, më duket jo logjike. Nuk janë të dyja atë, do të thonë nuk kanë të njëjtën rrezikshmëri, do të thonë rritja e shpejtësisë me semafori. Semafori i kuq është i rrezikshëm, po themi 100 herë dhe te kalimi shpejtësisë 20 km në orë është për mendimin tim 2 herë. Për mendimin tim. Sepse flasim për te kalim shpejtësie jo brenda qytetit, jashtë qytetit. Folëm për Tiranë-Kashar, ku po hiqen lejet e drejtimit. Dhe kjo bë me ndryshimin e fundit që u bë me ndryshimet e kodit rrugor. Kodit rrugor. Pra, me semafor të kuq nuk të hiqet më leje drejtimit, por vetëm gjobitesh me gjobat kripura në fakt, nga 21.000 lekë dhe në 30.000 lekë të reja. Por ama, u rrezikshmërinë me semafor të kuq unë e shikoj disa herë më të madhe. Është mendimi im personal. Që e keni dhënë edhe në fakt unë jam dakord të debatoj. Po. Shiko, mos ma kujtoni një pjesë për të cilën u pyetëm, dha mendimin tona dhe për fat nuk u mora asnjë mendim. Nuk ju dëgjoj njëri. Po nuk dëgjoj, është çështje e tyre. Ne specialistë do vazhdojmë me punën tonë.
Po përsa i përket rrugëve të tjera, zotë Jasho, sinjalistika ka pasur përmirësime, do të thën... Rrugëve jashtë qytetëse? Jashtë qytetëse. Shiko, sinjalistika jashtë qytetëse lëpër dëshiruar me përjashtim të ndërhyrjeve që u bën nga Plepat deri në Fier, pavarësisht se nuk janë rregulluar shumë gjëra kryesore, ose po themi ende vazhdojnë në rregullime sipër, është e vendosur, po është e mangët, për arsye sepse ka vende të rrezikshme të cilat ti duhet lajmërohesh. Në unast ka vajzë, unë do vazhdoj të apërstrisë ato, derisa të sa të ke mundësi, është ende e vazhdojnë e rrezikshme. Në asnjë pikë nuk lajmërohesh për dalje apo për hyrje të rrezikshme. Nuk lajmërohesh. Një dhe kemi edhe një të keqe të madhe, faleminderit që më kujtuat, dalja e mjeteve në rrugët kryesore. Me përjashtime shumë të ralla, bëhet si mbas standardeve. Të gjitha mjetet hynë me 90 gradë, e cila është edhe për atë drejtusi që hynë, është shumë e vështirë për të marrë drejtimin e mjetit, mbas i është futur rrugë kryesore, ca më shumë për atë që është në këtë rrugë kryesore duke ecur. Pra, detyrimisht duhet të jenë rrugët anësore shoqëruese, minimalja po themi 50 metra, me vijë të ndërprerë për të pasur mundësinë që të hyjë sa më normalisht në rrugë kryesore. Në fakt edhe për këto është defekt shumë i madh. Edhe për daljet nga karburantet, furnizimi i karburant u ngrit si problem nga Ministria e Transporteve, që t'i vendose detyrim që të ketë spostime ka, në mënyrë që të ketë dalje të rregullta. Ka disa zhvillime pozitive, po janë shumë të vogla. Shumë të vogla dhe këto duhet të jenë detyrim. Shumë, kjo nuk është këshill. Kjo është detyrim, duhet bërë kështu. Në mos po mbylle, mos lej asnjë mjet që të hymë. Është detyrim për të hyrë dhe për të dalë pikërisht sipas standardit. Është detyrim. Zotë Jasho, falenderoj shumë që ishe sot me mua. Faleminderit ju. Faleminderit. Të nderuar televizionistës, intervistën me zotin Hasho do të keni mundësi ta ndiqni sërish nesër i transmetim në 12:30 bashkë zotëshimi ditën e hënë natën e mirë.